Njëra që ka kaluar për mes Moriçani që tashme është në infektiv, kur ka kaluar dhe si është situata? Personi ka kaluar me datën 26, ora 1:20 e natës. Është kontrolluar? Jo, nuk është kontrolluar ai person, nuk është kontrolluar nga ana personelit, nga ana personelit shëndetësor. Nuk është arsyeja është sepse nuk ka qenë personi vinte nga një zonë e cila nuk u përfshinte në zonën e kuqe. Dhe tash po kontrollohen gjithë personat? Absolutisht, ka ditë që kontrollohen të gjithë personat që vinë nga Italia, të gjithë personat, meqense filloi një zmadhim i hartës së kuqe. Kontrollet më herët në periudhën që personi ka hyrë në Shqipëri, ka patur një listë të vendeve që duhej kryer kontrolli dhe vendeve që nuk duhej kryer? Patjetër, ka pasur një listë ku ne na dërgonin në mënyrë periodike listën. Dhe Firenze nuk ishte? Firenza nuk ka qenë me 26. Megjithatë në datën 26 aty ka patur të infektuar, madje është raportuar edhe për një viktimë në Firenze në 26 shkurt. Lista ka ardhur më vonë. Listën sigurisht që e ndiqnim si shërbim, në mënyrë periodike, meqense kishte ndryshime nga dita në ditë, ne e ndiqnim vetë listën dhe kontrollonim personat që vishin nga Italia. Ka masa shtuara aktualisht, çfarë masa shtuara? Sigurisht masat janë të shtuara, ka ditë që javë që masat janë të shtuara me pajisjet personale mbrojtëse. Njëkohësisht edhe me personel të shtuar. Ne jemi pika fundor. Jemi katër punonjës të cilët mbulojnë këtë shërbim. Ne jemi pika fundore. Ka kontrole më herët para se të vim në Moriçan, pra sepse kalon edhe 4 apo 5 dogana të tjera? Nga pyetjet që kemi bërë ne të gjithë udhëtarëve të cilët kalojnë, ato konfirmojnë që nuk na kanë kontrollu. Nuk kemi pas kontrollet të tjera, vetëm ju na kontrolloni. Në rrasë se evidentohet, keni dyshime për një njët për i kursive pro? Në rrasë se kemi dyshime, atëherë lajmërojmë punojnësen, lajmërohet epidemiologu i rrethit Shkodrës, ku jam une, njëkohësisht edhe grupi i punës me laboranten, ku marrim kampionin dhe e dërgojmë në institutin e shëndetit publik me të gjitha masat e biosigurisë. Ndërko, rasti që ndërën në shtëpi, i vet izoluar si pas ullzimeve që merë nga ana e jonë.